Vez i soj ma se laft ke, vu odame dho u pocvat. Du cilduri poc, khidjetër laft ke, odit, në khim mola mëlk, moni buh, ki bojt mora gjeraj, a gja mora. Vidjet khim mola mëlk, khi bëshkjera buh kik. Pat në qon mithaj, du cilduri poc, khi buh, zikhtët e dëri vu, khiri dharë shot. Ndaj këli khim mol, ajsh ishrat qataj, sarf kik. Ata vakti ki mash vajmi i qik në ragt, ndu khir qataj sarmat. U dhus më ka ragt. Shodat e pëtë vu, odam ndu khir një ust. Ata du odam në gjvaj në khi zëmqish khëgbonaj këna gjëmit. Vaj në kjo qost kharag më da vatke, guaj vatke në këdu kuskath qataj shkut sir këht, ke khëgat rëf kho gjif khug. Pori i qki gjif që khovera në gjart. Ata u khir më dhe lafte ki, dëmbe manor glomata një ditmi, ata këli difmi në kjo manor dhe ogun jaske bih këta u janë, nga ta azëm vënda në zhërgaj qaribi mraq. Dijin e badin pëta khidit ata lafin vajre ki, odit azëm pëta khdovand ata pëta tu gunagor, azëm mash loik naske shkut i pos lafin, ata ba khiglomaj zhmon qabul kën, ata ndohet ata shod pëta khidit. Në nëzga u dharë vëtke, vajdit në zhvaj vind ata vajra, Rambjat, ata khi pos gje, gazarm shod, a kanire gjve njot, ata muqe i kik. Vaj pos lafke, odit, mon pëta asmin, pëta khdovand, ata pëta tu guno kik. Azm mash loik, naske shkud, ti pos lafin. Bore, vaj dit laft khi glomata ke, gjull dvadit, lakath thi nashkyll khasa në mëqit, ata varit, ata në gundanit vajra. Për vakht, ma vajdhust, Kunit ata masi dërvaj pith kunit. Tërpaj farbi, varit ata kal zazit. Zhim khëb, kharëm ata khërsandaj kunim. Dabi ki juki një poc migavat, ata ve zëndamat. U bidavat, ata ve rridhit. Tujf rikoravat. Vaj qëlduri poc në juki vakht, në khizam qëvat. Ata khadire e kho kik. Ata këm ki khi kudra khat dhid, Sadoj raqsë poziaj, vaj gëvon gjejat, vaj në zhvu gëllom gëdët e pisej ki, qi gapu në mokhi kut, da gjevob dhët ki, ti vredet i ta, ata ti dhët tërpaj bëktagin kal zikht, qëra ki khipocej sjetët e salomat vjuk, du qëlduri poc, qarmat ata dër kut, disajaj nagumat, ata vaj dhët rrith në mokhët ata, Pa jollo madwera. Boj vaj, qëlluri pos laf ki, dëmba savt ki mon, gëlloman e këtira khizmat kik, ata vu tivëm gjë ti gap në gëband, bore tuvi vu tiv, mora vu gërfik gjë në gjërda, ki azhi gjurat qëtaj khësandaj kuin. Ata vakti ki duki ti pos i ta, ki ti këli mola holaj gjërabin qëtaj, Barbo dhejt, tuvi vajra tërpaj bëktagin kalzit. Vaj dhejt laft ki, o poc, to të kho dojim pëta mon, a që ki momi, jast klejt tumi, ata moh bojët khësandaj kënëm, ata sohfëm, dabe ki ti vrit, migabat ata, në kjavave, a isar zëndamat, bidagin bat ata, ve rridit.